Në vim të fushatës elektorale, kreju i Lëvizjes Socialiste për Integrim Ilir Meta zhvilloi takime me qytetarët e Kulcyrës, Përmetit dhe Tepelenës, ku shprehu besimin në fitoren e padiskutueshme të së majtës. Përmeti do të jetë në qendër të vëmendjes sonë. Do të jetë një prioritet i rëndësishëm i LSI-s dhe Ilir Metës. Votoni numrin 26. Votoni Lëvizjen Socialiste për Integrim. Me LSI-n Përmeti do të ecë më shpejt. Kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu, i shoqëruar nga të gjithë kandidatët për deputet të qarkut të Tiranës, ka zhvilluar një takim me simpatizantët në amfiteatrin e liçenit artificial. Në fjalën e tij, Mendiu shpreh se majoranca e ka realizuar rilindjen e shqiptarëve me rindërtimin e infrastrukturës dhe rimëkëmbjen e ekonomisë. Dhe do të vazhdojmë të krijojmë shanse dhe mundësi investitorëve shqiptar dhe investitorëve tuaj për të garantuar punësim dhe dinjitet për çdo shqiptar. Për të garantuar mirëqenien e të ardhme ekonomike për Shqipërinë dhe për kombin shqiptar. Kreu i Partisë Frymëre Demokratike Bamir Topi ka zhvilluar një takim me simpatizantët në qytetin e Sarandës. Topi e konsideroi të patolerueshëm faktin që sipas tij lista e Partisë Demokratike u mbyll me një nga deputetët më të vjetër të Partisë Socialiste. Duket shumë paradoksale, por është e vërtetë. Ata që sot janë atë parti, kryetari i asaj partie ka dalë në për Shqipëri, ma dje dhe këtu në Sarandë, për të mbledhur vota për kaçin e zi. Nga njësia bashkjake nr. 5 në Tiranë, kryetari i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet Shpëtimi Drizi, ka kërkuar praninë e të gjithë çambëve në datën 19 qershor në qafë bot, për të inauguruar varrezën monumentale në kujtim të 2900 viktimave të marshimit biblik të çambëve. Ditën e mërkurë, me datën 19, ne do bëjmë realitet detyrimin tonë të madhë. Do të kemi një varrez monumentale për gjithë shqiptarët e Çamërisë.